Leximi nga Apostoli i ditës. Letra drejtuar Galatianëve, kapitulli 2, vargjet 16-20. Duke ditur se s'deli drejt njeriu prej veprash ligji, veç se me anë të besimit i Jezu Krishtit, edhe ne i besuam Jezu Krishtit, që të dalim të drejt prej besimit të Krishtit, dhe jo prej veprave të ligjit, sepse asnjë njeri s'ka për të dali drejt prej veprave të ligjit. Por në qofë se duke kërkuar të dalim të drejt në Krishtin, u gjetëm edhe ne mëkatar, Krishti pa fjalë që nga shërbëtori mëkatit, qoftë largë, sepse nëse ndërtoj përsëri ato që prisha, bëj veten time liç shkelës, sepse unë me anë të ligjit vdisha në ligj që të rroj në Perëndin, bashkë me Krishtin u kryqëzova dhe s'rroj më unë, po Krishti rron tek unë, edhe atë që rroj unë tani në mish, rroj në besimin e birit të Perëndis, i cili më deshi dhe dorëzoi veten e tij për mua. Leximi nga Ungjilli sipas Markut, kapitulli 8, vargjet 34 deri në kapitullin 9, vargu 1. Edhe si thiri pranë turmë bashkë me nxënësit e tij, u tha atyre: "Kush të doj të vi pas meje, le të mohoj veten e tij dhe le të ngrerë kryshin e tij e le të më vi pas." Sepse kush të doj të shpëtoj shpirtin e ti, do të humbas, po kush të humbas shpirtin e ti për shkakun tim dhe të ungjillit, ky do të shpëtoj. Sepse çdo bitë të ketë njeriu në fitov gjithë botën dhe të dëmtoj shpirtin e ti, apo çdo të jap njeriu për këmbim të shpirtit të ti? Sepse cili do që t'i vitur për mua dhe për fjalet e mia në këtë brez të përdal e fajtor, edhe të birit të njeriu do t'i vitur për atë, kur të vinë në lavdinë e atit të tij bashkë me ëngjëjt e shenjtë. Edhe u thoshte atyre: "Me të vërtetë po ju them juve, se janë disa prej këtyre që rrin këtu që nuk do të provojnë vdekje derisa të shohin mbretërinë e Perëndisë të ardhur me fuqi."